Ju falënderit. Një listë të vërejtjeve që i pata një pjesë u thamë, për një pjesë u shtu në ndërko, po thuhet ligji veçan, do duhet të ishte ligji veçan, do duhet të mos përfshiheshin në ligjin për veteranët, po shpikrisht kjo që ato, kjo kategori nuk duhet të ndahet, nuk duhet të stigmatizohet. Kjo duhet të jetë pikrisht pjesë bashkë me këto kategori tjera. Dhe nëse ndahen të gjitha, pastaj mund të ndahet edhe kjo. Dhe është kjo ajo mundësi e cila i bën ata pjesë të shoqënisë. Pra i bën pjesë si viktima të luftës që ka ndodhur e që këtë popull i ka drejtuar, po dikush më rënd dhe dikush më lehtë. Përsa i përket kompenzimit nga dhunusi, unë jam shumë dakord që kompenzimit të ndodhte nga dhunusi. Pra, dhe jo vetëm këtu në këtë rast, po janë shumë të vrarë, e shumë të pagjetur, janë shumë shtëpi të dëmtuara, janë fabrika të shkatruara, janë dëme ekonomike, të gjitha rend që vinë që dhunusi në këtë rast do duhet t'ja pagunte dhe t'ja kompenzonte Kosovës, të bënte një dëm shpërblim të luftës. Por kjo gjë do duhet t'ishte kusht në negociata, e jo të përdorët tash si argument në ndërkohë që negociata ndonë dhe kjo gjë këto gjonë nuk përmendën asë njëherë. Pra kjo është një hipokrizi e llojit veçantë. Përsa i përket kolapsit shtetëror që po mua ka ndodhur për kësaj kategorie, unë mendoj që kolapsi shtetëror do të vjen nga korrupsioni, kolapsi shtetëror do të vjen nga hajnit, po kurse si nuk do të mund të vinte nga kjo çështje. Dhe kur këto raste trajtohen, përpiqen me u trajtuar me elemente teknike jo mjekësore, po dashkë analiza mjekësore këto gjëra, kjo është banalitet, kulmi i banalitetit. Kjo është kulmi i ofendimit për këtë kategori që përpiqemi në një t'ja vëmë në dyshim se po u desh ata patjetër të futen në disa procedura mjekësore, dhe tjetra është që ne duhet t'i paragjykojmë këtë kategori si të poshtër. Pra, gratë në Kosovë janë të poshtra sipas këtij para sipas këtij arsyetimi, dhe ato mund të vinë dhe të lajmërohen sikur që kanë dhënë të dhunuar dhe të gënjejnë, dhe në këtë rast të përfitojnë beneficion nga ky ligj. Nuk duhet të nisemi nga këto paragjykime që njerëzit janë të poshtër. Njerëzit janë të mirë, përgjithsisht. Dhe ata do të vinë nëse kanë vujt, dhe nëse ne ja u hapim derën përmes këtij ligji. Për sa i përket parave dhe votave, ju kisha lutë që ta largoni pak mendjen vetëm nga këto dy shprehje, se krejt çdo gjë po sillet në krejt këto diskutime, për çështë vetëm rreth këtyre dy çështjeve. Mendoni se ka diçka edhe për tek kësaj pune. Këto punë duhet me kriju ligji. Mendoni pak shoqërinë pak më ndryshe, mos mendoni parë të vota, se vetëm parë vota, parë vota, parë vota, asgjë tjetër nuk po ndëgjoj këtu. Mendoni se ka ndjenja, mendoni se ka ndodhur diçka. Mendoni se ka dikush nevojë që të kompenzohet. Dhe kjo nuk është as pak politike, në fund fundit këtu sa mund të shoh dikush kundërshton dikush e përkrah. Kjo është më së paku politike në këtë rast. Dhe më së paku vota mund të ketë nga kjo çështje. I nderuar kryesues, unë mundova atë sa më dha mundësia në binë t'i prekje shkurtimisht nga aspekti profesional lëndimet shpirtërore që ka janë ato. Para folësi dhe parashtrusit dhe kategorikisht që mundohen të ambrojnë, për mu janë spekulant të tipit të veçantë, dhe të cilët mundohen të imponohen në një kategori të lënduar e cila është shumë vështirë për të identifikuar në këtë strukturë të mentalitetit shoqëror. Unë thash dhe them prap që Kosova duhet ketë mënyrë permanente për kujdesje institucionale, shëndetësore dhe sociale për këtë kategori, e cila është jo vetëm nga ata që të cilët janë të dhunuar direkt, por nga shoqëri të cilat kanë qenë në mënyrë të dhunuar në si kolektiv nga strukturat e pushtetit sërb dhe nga aparati shtetëror sërb edhe ushtarak. Prandaj ky spekulim tregon se kemi të bëjmë me një kategori të njerëzve që janë në politikë dhe janë aprofesional për trajtimin emocional, psikologjik, social dhe psikiatrik të rasteve, dhe si të tillë klasifikojnë veten në formë të spekulantëve politik. Faleminderit. Mos u bëni vetë racist kur thoni për mentalitetin. Mos i ndani njerëz me mentalitete. Kjo është racizëm.
edhe çka është më e keqja, vetë racizëm, pe trajton në mënyrë raciste vetë vetën. Zdo të më trajtu sen me mentalitet. Përse përket statistikave, është rasti që për mes këti ligjit kriot komisioni dhe të gjindet kjo shifër ma e drejtë. Pra, të hapim derën, të kriojmë mundësin ligjore që të ndoni diçka e tilë,